Baza armatimeve të rënda që do të kishte cilësi edhe vetë policia e shtetit e gjetur në babicë të madhe të Vlorës është vetëm njëra anë e medaljes, ajo negative tregtisë së armëve në vend. E njohur kryesisht për importe dhe eksporte të ushqimeve dhe hidrokarbureve, Shqipëria eksporton dhe importon armë. Për të biseduar pikërisht për këtë çështje, kam ftuar në studio Mario Brakan, gazetari i A2CNN. Mario, të përshëndes, e nisim me të parën, me importet, pra, sa armë u blen nga jashtë vitin e shkuar dhe sa kushtuan ato? Duke të çuditshme se në fakt, siç e the edhe ti, Shqipëria ose eksporton zarzavate, importon energji edhe lënd minerare, për këto le të themi kategori produktesh është e njohur kryesisht në arenën ndërkombëtare, po në fakt ka të zhvilluar edhe atë tregtinë e jashtë me të armëve, duke filluar me importet. Në 2019 deri në 2023-shin kemi marrë dhënat nga drejtoria e përgjithshme doganave. Si që shiet edhe trajektoria është rënëse, duke kulmuar në vitin 2021, shpjegimi lidet me armatimet që ka marrë policia e shtetit, blerjet e konsiderueshme në atë periudhë, si armë të leta, por edhe të tjerë materialet nevojshme për policinë e shtetit, ndërkohë që në vitin 2019, blera armatimeve të blera ka qenë 279 milion lek, ndërkohë që pesha, nuk maten me copë, maten me tonë, njësi amace, në këtë rast është 134 tonë armë ka importuar Shqipëria, për të ullur në vitin 2020, 96 milion lek të shpenzuara me 65 tonë. Në 2021-shin, ndonëse ne kishim kufit blokuar për shkak të pandemisë, në fakt, për të pjesë armatimeve është gjetur mënyra për të bërë importimin e tyre, gati 2 miliard lek ka qenë vlera e armëve të futura në vend, ndërkohë që pesha e tyre 118 tonë. Pra, nëse shohim peshën tonë, në fakt, është më e ullur se sa jo në vitin 2019, ndërkohë që vlera e investuar është shumë fish më lartë. Kjo do të thotë që armatimet që janë blerë kanë qenë më të sofistikuara dhe vlera atyre ka qenë më e lartë. Sigurisht, për të shvijuar në vitin 2022 me 115 milion lek të shpenzuara për armë në 61 tonë, ndërkohë që për vitin e sapo lëm pas kemi gati 500 milion lek të shpenzuara për 171 tonë armë. Si që shojmë, jo gjithmonë përputhet sasia e armëve të blera ose më saktë pesha e tyre me vlerën e shpenzuar për shkak të ndryshimit të kalibrit, të llojit të armës, sa më sofistikuar arma, aq më shumë kushton ajo, aq më pak është pesha e saj dhe prandaj kemi dhe këto, le themi, çekuilibrime mes peshës dhe vlerës së armëve në vite. Po për sa i përket eksporteve, në çfarë mase dhe vlere ishin vitin e shkuar? Po ne kryesisht në fakt eksportojmë le themi materiale mbështetëse dhe fishek, ndërkohë që referuar gjithmonë dënave nga drejtoria e përgjithshme e doganave, në 2019 kemi eksportuar 82 milion lek vlera, 74 tonë, municione dhe aksesor tjerë luftarak, ndërkohë që në 2020 68 milion lek vlera, 176 tonë ka qenë sasia, ndërkohë që e kundërta ka ndodhur në kahun e eksporteve, në rasin e importet ne kishim gati 2 miliard lek të shpenzuara për blerje armatimesh, e kundërta ka ndodhur me pjesën e eksporteve, 85 milion lek ka përfituar kompanitë shqiptare ose shteti për eksport të municioneve, ndërkohë që pesha ka qenë 97 tonë, për të vijuar rënjen në vitin 2022 me vlerë 60 milion lek të shpenzuara 48 tonë, dhe ndërkohë për vitin e shkuar, në fakt, rezultojmë të kemi qenë eksportuas më mirë se sa kemi importuar, kemi shitur më shumë armatime dhe municione, vlera cilave ka qenë 427 milion lek, ndërkohë që pesha 35 tonë, që do të thotë që kemi pasur armatime, municione të sofistikuara, për shkak se vlera atyre ka qenë relativisht e ullët, krahasuar me parate përftuara si pasojë eksporteve. Po, kush i blen këto armë? Të interesuar jemi për shtetin, cilat janë planet për në vijim në drejtim të importit armëve? Po, përgjithsisht pjesa më e madhe janë të destinuara, janë të prokuruara nga Ministria e Mbrojtjes, janë armatime të rënda për ushtrinë, ndërkohë që ka edhe policia e shtetit një pjesë të konsiderueshme të shpenzimeve në drejtim të importit të armëve, po ashtu dhe kompanitë private që mund të jenë në Shqipëri, si ato tregtimit të armëve, por edhe poligonët, qendrat e poligonëve. Ndërkohë që referuar buxhetit afatmesëm të Ministrisë së Mbrojtjes, kemi marrë vetëm atë të mbrojtjes, sepse edhe sigurisht edhe policia e shtetit do të bëjë shpenzimet e saj, por edhe kompanitë private, do të kemi në bazën ajrore, do të kemi një aeroplan i cili do të blihet së afërmi, një helikopter i llojit Boeing Chinook, ndërkohë dy dron Bayraktar, përveç atyre që u blen nga Turqia, do të prokurohen edhe dy të tjerë, ndërkohë që kemi dy dron UAV, janë dron pa pilot, po përdoren gjërësisht edhe në luftën në Ukrainë, vlerë atyre është e konsiderueshme, ndërkohë që do të blen edhe armë të leta me vlerë 4 miliard lek, pak në referuar gjithmonë
atyre për llogaritjeve që vetë Ministria e Mbrojtjes ka bërë 4 miliard lek vetëm për armët e leta, cilat do të blien në disa faza të shtrira në 2 vite. Dhe pjesa dërmuese besoj i takojnë Ministrisë së Mbrojtjes apo jo. Rikujtojmë edhe një herë sa buxhet kemi këtë vit dhe si ka ndryshuar ai. Kemi buxhet më shumë se kur më parë. Kemi një vlerë prej 28.3 miliard lekësh në dispozicion këtë vit në buxhetin për Ministrinë e Mbrojtjes me një rritje të konsiderueshme nga viti 2023. Për herë të parë kemi arritur edhe ato objektivin për të pasur 2% të totalit të shpenzimeve të dedikuara për mbrojtjen. Kemi arritur ato objektivin e NATO-s, cilin nuk arrinim dot ta përmbushnim prej vitit 2009 kur ishim edhe anëtar, siç e shohim edhe grafikisht. Vlera në dispozicion, fondin dispozicion për Ministrinë e Mbrojtjes ka ardhur duke u rritur që nga viti 2015 deri në 2024. Në 2024, nëse do të shkonim pas në kohë nga 2018 deri në 2023, gati fondin dispozicion është dyfishuar, e nëse do të shkonim edhe më pas nga 2015 deri në 2017, atëherë buxheti për Ministrinë e Mbrojtjes do të ishte gati 4 fish më i lartë se në atë periudhë. Dhe kanë dhe pyetjen e fundit për çfarë do të përdoren këto para këtë vit? Po kryesisht janë forcat e luftimit ato që do të marrin pjesë më të madhe të parave në dispozicion. Nëse shohim edhe grafikisht, forcat e luftimit do të kenë gati më shumë se sa gjysma e buxhetit në dispozicion, ndërkohë që një pjesë e konsiderueshme e parave do të shkojnë edhe për emergjencat civile. Kjo nuk është risi, përgjithsisht në çdo buxhet planifikuar për çdo vit për përmbytjet, për zjarret, por edhe për fatkeqësi të tjera natyrore që mund të lindin. Automatikisht ka një buxhet të dedikuar që një pjesë e konsiderueshme e tij vjen nga Ministria e Mbrojtjes, ndërkohë që një pjesë vjen edhe nga njësitë e pushtetit vendor. Kemi gjithashtu mbështetjen e luftimit, përveç se sa fondit dedikuar atij parsor gati 25 miliard lek, kemi edhe më shumë se sa 8 miliard lek për mbështetjen e luftimit, ndërkohë që mbështetje për shëndetësinë gjithashtu gati me vlerë 2 miliard lek. Mbështetje sociale për ushtarakët ka marrë një vëmendje të veçantë, veçanërisht në dy vitet e fundit, forcat e armatosura me 5.2 miliard lek, ndërkohë që shohim që edhe arsimimi ushtarak gjithashtu ka marrë një fond të dedikuar 1.32 miliard lek. Nuk do të procedohet më në vijim me fushata të rekrutimit, siç ka ndodhur të paktën dy fushata brenda vitit të fundit, por do të jenë kryesisht përqendruara rekrutimet e reja tek arsimimi ushtarak, pra do të jenë individ përgatitura në shkollat ushtarake në vend, me qëllim që edhe kostot në fund të jenë më të leverdishme, shpenzimet gjithashtu më të ulta. Ishim me gazetarin e A2 CNN, Mario Brakaj.